Mirë mbrëma të dashur shikues të emisionit në Zomi, ja ku pëta komi për sëri, por më ndryshe se i rave të tjera është edisioni pari viti 2018. Shpresoj që viti që pëllon pas dhe ky që sa po kemi hyrë ju ka shkuar në barë dhe besoj e shpresoj që do ju shkoj edhe në vazhdem. Unë jam Albina Zeneli dhe si gjithmonë do mundohemi që në minutat në vazhdem të sjellim shumë gjëra interesante, sa i përket të rejave të shobizit vendor dhe atyre ndërkombëtar. Për të ambient më ndryshe, lëvdohet ati shkojnë Concept Store. Ndërkaq për logon dhe brendin e ri të sezonës re të nxumit, lëvdohet ati shkojnë Centimetri Urban Studio. Për veshën time është përkujdesur Valon Fashion Group për këtë fustan, ndërkaq për këto dizajne të mrekullueshme Handmade Kosova, e për grimin dhe flokët e mia Arabic Salon Orient. Qëndroni me ne nga se ka shumë material interesante. Hekurani, tre gjerman të trash, ishte protagonisti, kryesor dhe më i përmendur në familjes shqiptare në kohën kur emetoi ky serial. Për në Zom, aktori zbulon se a do rikthehet për sëri ky serial dhe me çka po merret së fundme. Hekurani, tre gjerman të trash, ishte emri që është doja përmendej në shtëpit e së cilës familje 11 vite më parë. Aktori Adrian Morina për në Zom, flet për nostalgjin e asaj kohë. Sigurisht, kur këtina mrapa dhe shërë, ka që një periodo më të mira që kemi kalu, jo vetëm në realizim artistik, me thonë, po edhe si shëqni, si komunitet që kemi qenë me nati seriali, kemi kalu jashtë zakonisht mirë, po bohën 10 vjetë, 11 vjetë që kemi ndërprej, dhe një jashtë akoma vazhdoj me fol për serialin. A kërë ndërme e rritë në i harme në i format tjetër, kërë e dhe nuk, po jo, kisho që një edhe me krejt. Po, pa tjetër, në i me kolegë, fëmijë, shumë, shumë të një. Në teatër kemi rikëthy, në 2011 kemi pas pjesën e dytë, nuk po jo thamë kur gjama shumë, kërë kemi ndërprej atëherë, kemi pas bërë një deklaratë kështu publike që ndoshta atëherë kemi qenë pak para kohës, jo pak, për ndoshta 10 vjetë para kohës kemi qenë. Ndoshta tash mas 10 vjetëve që kemi ndërprej, ka orë koha që Gjermant mundet me qenë pjesë e tregut në Kosovë. Nuk jo thamë kur gjohë ma shumë, gjithë shako mundësi me ndohë. Kumë pas 4 premiera gjatë vitit, në 3 në teatrin nacional, një në teatrin Dodona, mas 3-10 vitve më ra me u rikësy, po bëj hajgarën ato iveritat e teatrit, që votem kjo Dodona, pas renovimi që i kanë qi do iverita, jo duka asa, po thonë rikëthim sensacional, mas 3-10 vitve në iverita teatrit. Gjithashtu, këmë qenë pjesë e dy filmave, në njërin si producent, edhe në filmin tjetër si aktor, Once Upon a Time in Northern Mitrovica, me producent Eki Ramanin, një regjisor që jeton në Londër. Këmë pas premier interne në festivalin Prifilm Fest, viti që shkoj. Aktori Morina është i angazhuar në teatr edhe shpalos shumë plane për vitin 2018. Unë punoj si producent, nevoja na ka shtu një, po mund jobë se na jemi qa është gjithë bishëm. Kënoj si producent, si vjetëve kemi në shtatorit e nxjerimit e filmit Bolero në virjen e plegjve, me regjisor Spartak Peconin. Jemi një koproduksion, Shqipëri, Kosovë, Macedoni, po presim dhe në Euroimaj, besoj që për herë parë Kosova do të merë njete edhe për Euroimaj, po të kemi apliku, do të jemi në cicin e producentit, për shak se filmin, me ju thonë drejten, nuk kështë edhe më pëlqen qa shumë, për këtë kohë. Nuk është në pëlqen që shumë, ma di nuk shkoj asë në audicionet filmave, asë një herë, nuk shkoj. Shpesh herë kolegët e me që ditëm, po konsideroj që mas 40 vjetëve kam i fillu me umarë si aktorë në film. Asa si producent me erëm që një kohë dhe besoj që si vjetë do të realizoj një punë shumë të mirë me këtë koproduksion, si kështë i subvencionu në bëjqen dhe së kinematografikët të Kosovës. A i më tutje të regon se ka pasur oferta për të qenë pjesë e serialeve vendore, por i ka refuzuar, sepse ka ndodhu një gjë e tillë e të regon vetë a i. Ke besoj për shfarë? Kush? Pas ko kush e ke patit që është soj pështirë është a i? Për me thonë lirish në se cilë serial që është njësë, kam pasur ofertë. Ofertën e fundit e kam pasur në serial në Samirë. Për me gjithë njësë, sepse na imi komitet i vogullë edhe një jemi, kërësisht tek. Një ofertë tjetër gjithashtu para një muaj në shtarë, për një televizion të rritë cili po hapët, këm pasu një ofertë për një serial, e rapi. Këtë du me thonë, ofertë ka qenë shumëta,
Nuk kam pas shumë interes me kësi. Duke qenë kaq i angazhuar me këto obligime dhe me plane tjera që e presin, ai rrëfen se për aq pak kohë që mundohet, ta gjej ja kushton familjes dhe sipas tij çelësi i suksesit është pikërisht një familje shëndosh. Çdo kohë të lirë të mos me që e kam, provoj me kalu me familje. Natyrisht ata i kanë obligimet e veta, shoqja punon, fëmijët në shkollë, kanë obligimet futboll e kështu. Po kohën që e kam lirë absolutisht kisha pasur me kalu e studiosisht me familje, përpiqem shumë. Veçanërisht fati jonë është që e që në gjithë kohës verës, unë jam pushime teatrë, në shakë se teatrë e përfundon së tinore, shoqa ime në pushime, të fëmijët janë në pushime të shkollës, edhe kohën e verës e kemi ekskluzivisht që e kalojmë bashkë, dikur rreth 2 muaj ditë, kështu që e kalojmë jashtëzakonisht mirë, jashtë të pak në dritash, edhe po presim dhe tash me shku në fund mujt në skijem bashkë, me shoqen edhe me fëmijë. Kështu që po, natyrisht, familja është celule gjithë shkafit, edhe shteti është do të funksionu si një familje edhe si. Prandaj, nuk thujnë rastësisht familja është e shajtë. Edhe nuk është klishe në tonë familja është e shajtë, vërtet është e shajtë. Është i vetmi vend ku jep edhe në dashuri pa kushte. Fare në fund të bisedës, aktori Adrian Morina ekskluzivisht për në Zoom zbuloi që do i rikthehet televizionit me një projekt që ka dashur ta lë befasi për publikun, por që do të ishin aktiv në vitin 2018, kjo është më se sigurt. Tash më ka kohë pak malli për televizion, po besoj edhe për shpresoj, nuk me kalzoj qka, po ka me qenë diçka senzacionale, si pas disa gjasave, dikun ka me datën e pavarësisë të Kosovës, besoj që ka marrë një emision jashtëzakonisht në televizion, nuk po kalzoj qka, është TV serial, edhe besoj që publiku ka me u knaq, edhe ka me u kryu asaj nostalgjisë që po fletë. Zëti nga ne pa nuk merët më raj me gjerat vogla, kështu po nuk të reja i ty, ju thot truproje më të rej. Në truproje të saj kopë shtira. A, hiq më zumë që në zy, hiq se pa ta përvua atë e ndimoj dhe desh më mbytën me këtë më shku kohë atje. Am ke haru titullohet projekti më i ri nga Elina dhe Erisha. Kjo e fundit në një intervjistë për në Zoom tregon si erdhi ideja e realizimit të kësaj këngë, që ka dëpërtuar shumë në skenën tonë muzikore. Nuk isha dash me zbulu ma shumë, flet vet artistja. Am ki haru ishte kënga fundit e Erisha, vajza nga Gjermania e cila erdhi në duet me reperin Elina. Ky projekt muzikor arriti të pëlqejet duke u shpërnduar nga shumica, e për në Zoom flet vet këngëtarja. E kam emnin Erika Shaboni, si emën artistik ma ka propozu një shok e jemi në gusht në Gjermani, pëse mos me bu Erisha, si me bashku emnin edhe mbi emnin, mu ka duke shumë interesant se sësht veç emni, po duke të pak ma veçantë. Tonë okej, për pranoj, se jam në artistik pëse ju. Njëherë për njëherë, irda në Prishtinë me artet e një intervjist, falim dirit edhe njëherë për ftesën, por edhe për me punu ma shumë kongë. Nuk e di halo sakt a do jetë solo a bashkëpunim, po gjithë shysh jam të jakom njës me punu, edhe të këshimit se ja po del ma për para, a solo a bashkëpunimi. Erisha, emri të cilës është Erika Shabani, fletë për Novkën se si erdi deri të kjo. Si vjetë ja këm njësë me bu muzikë shqip, edhe u ka një ideja se me bu një bashkëpunim. Njerë për njëherë se këm pas plan me bu me Elin Ilin, po masi shukë jam është shok me Elin Ilin edhe kriketin. Kriketi është ajë i cilë e ka vu kongën. Ka thonë adin pivin dikush për bashkëpunim, Elin Ilin ka lyp me ngu zonin tem për me dit a me bu a mësë me bu. Edhe u ka një pajtimit edhe që është të ka dollë. Ajo karierën e ka nisur në Gjermani në gjutë të huaj, dhe për të Am ki haru ishte kënga parë në gjuhën Shqipe, dhe si pasoj, fansat janë habitur nga ky vendim i papritur i saj. Ka duke shumë interesant, se për një 6-7 vjetë hiq nuk jom ka në Kosovë, që ata edhe ka njëherë bëj gabime, më bjenë shumë keqë, që nuk di me full që aqë mirë që shdohet, po do të mësona. Më shumë mire kam pritë jonë befasu, se muzikën bu më të, momin e këm posë këntore.
edhe anglisht edhe gjermanisht kënoj ma, më të kompozo dhe kong tjera, po shqip se ka prit kërkosh. Kjo artist është e pavarur, pra vetë financohet. A ka pasur oferta për të qenë pjesë e ndonjë labele? Në momentin jam mirë që shëm, nuk jam interesume për momentin me punu me label, edhe pse ka labela shumë të furta, po për momentin jam duke financuar vetë, është në regull. Edhe më tutje, Erisha mendon të vazhdoj me krijime muzikore dhe premton të jetë yll në ngritja. Am ke haru, buzët edhe puthjet ke haru, zërin edhe emnin ke haru, am ke haru, aj, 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 aj. Iri u liridon për dvorica nga Podujeva, ka lëngoj hapur për fytyrat publike, kjo sepse a i pikturon ata, i shpërndon në rjetet sociale dhe nga tjo ka rritur të marrë një famë. Zomi u sjell në vazhdimsi, një rubrik se me qka merret a i. Liridon Podvorica, një talent nga Podujeva, a i tashë dy vite bën një punë që ka arritur të bëhet i njohur për të. Bëhet fjalë për punimet e dizajnit të fytyrave publike. Në një prononcem për Zom, Liridoni tregoj se prej i vogël e ka admiruar dizajnin, e ka filluar me pikturimin artisteve shqiptar, ku prej tyre 90% vetë se i ka përfunduar e ka marrë lavdata prej tyre. Fytyrat publike më përkrojnë në dizajnet e mija, ma djata më shkruajnë dhe dëshirojnë që të bashkëpunojnë me mua, u shpreh Liridoni për në zonë. Disa nga artistët që a i ka pikturuar janë Luana Vjolca, Angela Peristere, Adrola Dushe, Ana Kaboshe. Kozman, Eva Ndoja, Dyton, Mozek, Milota Sanxhekaj, Gens Prelvukaj, Bleona Qereti e shumë të tjerë. Nga këto punime, a i nxjerr imazhe të këngëtarëve që i përfundon për një orë, pasi e ka pasion këtë punë dhe e bën në mënyrën më të mirë të mundshme. Dashur shikues të emisionin Zoom, u rikthyem përsëri në studio. Tash është koha për intervistën kryesore. Kam kënaqësinë që edicionin e parë të sezonit së re të vitit 2018 të nisim me një vajzë të re dhe pozitive, siç është Elira Shala. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje Albina, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë nisim me këngën tonë të fundit, Enjoy. Çfarë është ideja me bë këto? A është pëlqy? Ideja ka qenë takimi me Kreshnikun. Kreshnik Avdiun, i cili ka bëhë tekstin dhe muzikën, dhe përshëndes shumë. Kemi bisedu, pak më ka ndëgju që shkëndoje, qëfar zhëndri, edhe ma ka bëhë, kom një kongë për ty, që e kom në mendje, edhe besoj që ka me të pëlqy, ma ndej, shumë më ka pëlqy. Ja ka qëllu. Ja ka qëllu shumë. Nështë ati e mësu edhe me performancat live, ku ndoshta dhe muzika ritmike, pse jo dhe ajo popullore, nga po. Kështë rusën vetë, këmë qene praneshme të këmë dëgju. Qështë është kjo me lëndru në zhëndrët ndryshme, ta është baljadë? Unë ndihem shumë rëhat edhe në baljada, kryesisht në baljada, në të pa në drejten. Po,
mbrëmjet janë pak më ndryshe se dosh me knaq pak njerëz se vinë me mu arktu dhe me thanë, po për mu balada ka qenë edhe besoj që kanë me qenë matë gjota. Dhe me thanë, kam e punu ma shumë me balada, po edhe me kongë ritmike, pse jo. Po për tekste. Kom qaf me lundru pak. Po po të kom po, e për tekste, apo për zdjesho dhe te pak atë jo besojnë në tekstruesve. Jo. Se zakonesh në Favra, gjithë mund kemë diçka me shtu. Jo, nuk po përzihem, po besoj që i kisha dosht, pa ka njerë mu përzi se... Dohet. Ama në këtë tekst nuk jem përzi, jo. Krejt Kreshniku e ka bo, edhe Ardian Kastrati e ka bo orkestrinin. Po, do më thonë që ta jem bashkëpunëtor të tu. Po. Cila mendon Elira që është veçantia një artisti që meriton me qëndru në skenë, kur e dim që tash këngëtare çdo ditë më shumë artistat e ri po shtohen? Nuk e di, veçantia kisha me cik është me qenë me këndu live pikës pari, se po ka edhe artista që po këndojnë playback. Edhe besoj që për publikun është pak keq, e mërzitshme, po. Me këtë ritëm. Edhe me qenë një artist i kompletum, unë për veti kom qef shumë me, si që tash edhe majarët me lundru në zhandret ndryshme, përveç hip-hopit e këty në rap që nuk... A ke prëmune, jo. Kështë të u pastru zakonisht, jo. Që bombardojme me zhandret ndryshme? Jo, nuk kom pravu me tregu drejtën se nuk kom shkon. Po ndoshta me qenë ai kom pjesën, ai duet e ku ti ki pjesën tënde e repetit. Po, ashtu kisha pas dëshirë me provu me pak hip-hop edhe pak një refren ashtu ma... Hajde i shola na ju të jam për ne. Po, besë që po. Ja artiste e pavarë, nuk të kom pa që jenë ndo një label ose diçka prave vetë financosh, psa? Jo, unë kom fillu pak jo me Rinor Hykollin, e më ka marrë tash menaxhim, është Rewan. Edhe ajo është, do me thani, kena përfundu edhe disa projekte tjera që tash kanë me dalë, disa këngë të përpunume, Pesko Vera, kemi gjiru, këngën e krytëm, tash jemi edhe me një, dy projekte të reja. Apo zbulon diçka, çfarë kanë me qenë ato? Besoj që njona ka me qenë ritmike, edhe tjetra nuk e di, hala nuk e kom dëgju me tregu drejtën, po ka me qenë i bashkëpunim me një këngëtar. Të një orë ndoshta. Një orë, po. Apo me ndonë që të ndimën kjo kur bën duet me ndonë një këngëtar ose bashkëpunim me tanë, me ndikën të një orë. Po. Të ndimën. Me ndoj që të ndimën, sidomos me qenë një këngëtar me ma me vlera, dyqysh. Do të me ditë për zhandrin temu për shtatë me dikën. E përmende dhe muzikën playback, qëka përmendon për këtë trendin e fundit muzikës komerciale, ku edhe koncertet pibojnë ku përfitojnë shumë atë majme, atë farave dhe playback në të ke fundet? Po, që ashtu është playback, po nuk e di, nuk e di qëka me thonë për playback, sës... Unë për veti nuk isha ndire hatë me shku dikon, me... Mu pagu me qatë shumë ko gjatë muave edhe me këndu playback, me gënyu publikun. Kur jemi tash të qështja e pagesës, sa me ndonë që paguhen korrekt nga pronarët e lokaleve të ndryshme ose klaveve ndryshme, si do mos artistat e live-et? Nuk e di që me thonë, se kafiqat kresisht, kafiqat ma të vegjel nuk është që kanë kapacitet shumë të malë me pagu, po më varët, me vende dhe ku jam vendet ma të mdoja, besoj që pagesa është normale për qëtë. Mbrëm të kom pa në për rjetët sociale, ke pas një stil me nga mbrëm, një si diçka, apo në zbulon për publikën, qëka ka qenë? Mbrëm ka qenë gjirimi që aty në Pesko Verave, i kom gjiru me Imagine Films, edhe kemi mbet diku dejka ora 3 ose 4 më gjithë të gjiru një stenish. Nga kanë leju në diqka postijë, cilët i falenderoj shumë edhe që nga leju në se dikush nuk ka qef mja u shfrydzu pjesën e tyne. Edhe tash besoj që mrenda dy jave të dalin krejt. Po, dhe si përfundim dollën të mira. Po, shumë. Në gjuhën Shqipa janë ato apo? Po, Shqipa.
Do më thanë të kongëve që na kemi dëgju ma herët. Po, janë të këmëtarve të ndryshëm. Po, cover. Cover, po. Po, po mendon tash me vazhdu ndoshta me cover, a me kongë tua? Jo, me kongë të mija, po kryesisht po, po këqyri pak edhe publiku që ka pëdojnë. Po. Se pëdojnë që to kongë të përkunume, këm po që... Remake kongë, të më dhë vitën që shkoj, kanë qenë shumë kanë të praneshme po. Media. Edhe besoj që kanë me i pëlqy, edhe këto edhe kanë me mirë pri që shë mirë pritëm edhe kongën të më tre solo. Më po të këpemi tash të kënga solo Angel, të më fanë më konkretë është balladës. Lokacionet e gjirimeve, a i gjenë të vetë apo produksione? Jo, jo, Imagine këta produksioni, Imagine Films, pa. Kanë gjithë. Se di që ka qenë fëtoft në bajene. Shumë, ka qenë ekstremisht fëtoft. Ka qenë dikun minus 10. Në cilin bandë dhe në bëhë minus 10. Kemi qenë Gjilan, nuk e di që që qujë qaj fshatve që e di që u konë shumë nartë që ka po, me ly. Po zakonisht fshatrat më po, më tëtë. Edhe ke shumë fëtoft që atë ditë, edhe me pustona ashtu. Do një moment më interesant gjatë gjirimit. Gjatë gjirimit, momenti më interesant ka qenë kur nuk kom ujtë mo asë lëkurën të e mendi. Se ka qenë diçka ekstrem fëtoft edhe më rike a ideali imagine nuk pja di emrin, më rike non stop me një bund, dhe ke pritash, veç 5 minuta, veç pak ta qes, më të mandej. E po, kur e tim që rezultati përfundimtar është i sukses po, shumë, ja, plinë të është edhe sakrifica. Shumë mirë, shumë, edhe puna e tyne ka qenë shumë e mirë, edhe i falenderoj shumë publikisht. Po. Se janë marë edhe ko gjatë gjatë me neve, 2 ditë kemi pas gjirime, dhe qa ditën e dytë ka qenë pak ma nxehtë, kështu po, më i vetëm prej asaj. Po, se e ka në mërbirë për një natë më herët. Atër ne po të falendrojmë shumë që ke gjithë kome që në pjesë e misionet në zonë. Kur do të që kindo një rrisi, po presim me ndonë në edhe. Po, gjithëse se. Edhe kovera ta na premton që na bjanë. Po, gjithëse se. Falenderit shumë, ishte knatësi. Ishte knatësi edhe po. Të gjitha u tretëm. Viti që lëm pas ishte mjafti sukses shumë për këngëtuarin Krenar Krasniqi. Edhe viti 2018 si duket ka njësur ashtu. Nëzëme ka përcjellur në mbrëmje të ti kuaj thjesht e kakol. Nuk po du me zbulu ma shumë nga që po du me lëm befasive ashtë për juve. Krenar Krasniqi, një artist i njohur, ai për poskrimeve muzikore performon edhe live ku argëton publikun. Në një nga lokalet e Prishtinës në javën e parë të januarit, Krenar Krasniqi duroi një performancë të hatashme. Ai për zoom i tha edhe disa fjalë. Falënderit pare që jëmë i pare për 2018-ën, i urej shumë sukses emisionit ju, i falënderoj nga zamra që jëmë për krani gjithmonë. Planet e Krenarit për vitin 2018 janë këto. Viti që kemi lëmë pas ka qenë një vit shumë i sukses shumë për mu, më me thamë prej vitëve ma sukseshme që kemë pas në dajherë. Ka qenë një balad shumë e sukseshme me Lorin, e kemi cek edhe në emisionin e kalum që kemi pas bashku. Për vitin 2018 presim një balad kom vetë, e kom bote virusi, do tjetë një balad shumë e sukseshme. Kam e pas shumë projekte të reja, vazhdimësi nuk nalla dhe projekte me vazhdimësi. Në mbrëmjet ku performon ai, nuk është vetë për më ekip. Si po shkojnë bashkëpunimi, e tregon bashkëpunëtori ti Fatos Gërbeshe. Kraj djath, mirë e pakë, që mirë kalojnë a mirë shumë që fantazi. A i kene rezervu dosmat, a jene gjithmonë bashkë, ka ka një artë ratë tonë kë? Nese, njerë e këm të ratë duke, dhe që ajo, u ko, dhe që bashkë jena zakonit. Ky është urimi djamve për vitin e ri 2018. Unë i
uroj gjithë shqiptarët anë mbanë botës, kudo që janë, të kenë shëndet, sukses, harmoni, dhe uroj që shumë shpejt shkojmë drejt BE-s, liberalizime dhe gjithat mirat për shqiptarët. Urime ketë mirat, ketë shqiptarës, vëti që anë dhe, e që urime. Kasni njeri është një rubrike e rënzumet, ku në vazhde mund të shikoni disa fakte interesante saj përket fityrave publike. Kasni njeri për këto javë i sjell këto gjëra. Thank you so much. Are you excited about tonight? Very, very excited. Who do you want to see inside the performances? What's going on? I like to see Madonna. Bashkëshorti Kim Kardashian, Kanye West, është arrestuar për shkak se shkatroi kamerën e një paparaci. I know everyone's really hyped for the Rihanna, Paul McCartney performance, but I'm excited to see. E me të futur në burg përdori një celular tjetër për të porositur ushqimin kinas që ishte ushqimi preferuari i tij. Watch the Throne concert just so I could court Kim Kardashian and turn her to Kim Kardashian West. I say I need Jay-Z to be my rap partner. That I haven't seen your face. I'm trying to be strong, but the strength I have is washing. Këngëtari Akon është rritur në një nga lagjet më të varfëra në Afrikë, dhe ku është bërë i famshëm, nuk e kishte haruar priardhën e tij, duke ndihmuar kështu 1 milion familje në nevojë pikërisht në Afrikë. A keni ditur që Kim Kardashian dëshiron të bëjë mësuese. E po kjo ishte ëndra saj kur ishte e vogël, duke qenë në një klasë me të famshmën tjetër Paris Hilton. Para se Kim të bëjë famshme ishte dizenjatore, aktores dhe këngëtares Lindsay Lohan. Dhe kulminacionin arriti në bazë të një videos erotike, që ja publikoi ishi dashuri i saj. Me dy martesa të dështuara, ende i doli saj mbetet Jennifer Lopez. E, kur jemi te aktorja dhe këngëtarja Lindsay Lohan, gjatë shkollimit ishte dalluar në dy lëndë, në matematikë dhe në shkenca, dhe ushqimi saj i preferuar i të gjitha kohërave mbetet sushi. Been a long day without you, my friend, and I tell you all about it when I see you again. Aktori Vin Diesel nuk e ka takuar asnjëherë babain e tij dhe nuk e ka asnjë informacion se ku mund të gjendet. Një nga arsyet se pse ju përkushtua aktrimet ishte për të bërë i famshëm, në mënyrë që jo ati ta njete e ta takonte ndonjëherë. It was a little homage to the little one at home. Fjala hip-hop ishte një këngë e pëlqyer 15 vite më parë. E pikërisht artisti që i dha shpirt kësaj këngë, Danny Boy, në një intervistë për Zoom, tregoi se pse erdhi ideja për me realizuar edhe versionin e dytë të kësaj këngë. Si është hip-hopi ditëve të sotme, ai e bën edhe krahasimin se si ishte atëherë. Hip-hopin gjumë se po fjani, fjallë shumë vetë pra skeni, edhe gjepat ke i skeni. Projekti Fjala Hip-Hop dëgjoj e pëlqehi shumë. E pikërisht pas 15 vitesh rikthehet ai që i dha shpirt kësaj këngë. Bëhet fjalë për Danny Boy, i cili e solli edhe versionin e dytë të Fjala Hip-Hop. Dhe për në zonë, Danny Boy flet rreth këtij projekte. Ideja ku pas moti, edhe kur nuk e ku pas atë forcën me marrë që okej, sa për bëjt, gjithmonë ju njësë me asa që du të me bëjt diçka, por nuk e deshën sakt qka të këshysh. Edhe një ditë për ditëve takova edhe me Gjencin e Ednën, edhe bisedu që është puna ta se ka ndryshu shumë për jasaj kohës kur unë e kumë bo, ka ndryshu komplet njëra realizimit, njëra depërtimit, dhe më dhënë që shka është
të ndryshe me atë kohën kur jeni në kohën më të natë kohën edhe jeni kohë gjatë. Po problemi më i madh ka qenë çka, cila porosia ose çka tematika e kësaj kohë, nëse është një kohë gjatë edhe për një realizim, një rikthim është desh me pas diçka një kuptim. Nuk mujtë vetëm me tonë me putë diçka vetë si tato. Të një bujtë tina ta që në kanë ku përpara, ka pas të stil pak veçanë prej reperaf tjerë. Nuk në shu për të përtim në komercializës, të në të përtim ndryshim stilit të zhanit hip-hopit. Vendosën e vazhdu me fjalla hip-hop, po një verzion 2, të më tonë verzion atë ko ka qenë një porosi për estratën e cila shumë e ka në nëshmuë se shumë ka bu blokat, repera në atë ko e di në mune vetë, sa problem kemë pas me depurtu. A i bën krasimin e hip-hopit para gati 2 dekadave kur a i vetë se ishte në skenë. Ka ndryshu shumë, ka shumë ma shumë për të mirë se për të keqë që janë këta po artista si të vjetit, si të ri, ata cilët kanë vitat mdhaja për hip-hopin që ka arë sësat në ditë sotit ku është. Unë i di fëmi të 9 vjetë, 8 vjetë, ka dhe 5 vjetë që ngujnë në rap edhe i refavasin tekstet e reperat që janë në skenë. Falë këtëve kanë arritë sëtë ku është. Mirë, po nuk e vetëm të na fajë, po është fajë në përgjithësi, është njëra e ndryshimit muzikës, do të në cila hesë me Covid-et të alejta ka pas ndryshim të malë me vitet në alejtat hip-hopit, në alejtat me 2000-an e kështu me tutje, kështu që dhe na po ndryshojmë edhe nëma që edhe muzika do të me ndryshu pak, do të me bo ato me afu ato që ka lypët. Mirë, po mundësin e kanë këta reperat që mundësin e kanë fuqinë, kanë me pas edhe një mesazh edhe një deportim të masat që nuk është hip-hop e ke qdo qushim të e bo, po ka edhe pak ma ndryshe. Hip-hop e ka një porosi, hip-hop e ka një qëllim, edhe nuk është me po diçka dhe mës me pas një kuptim që ata që të me bëjnë. Ky artist premton që edhe në të ardhmen të jetë aktiv me publikime të projekteve të reja muzikore, ani pse ko pas ko e mund edhe të pauzoj, shkak i pauzës janë punët e ti të përditshme. Nuk besoj më që kam e pas ka periudhë pauzë gjatë. Rikëtimin e kam pas për atë, me siguri për këtë kongë nuk e kam pas për ma tutje, se nuk më bëna informacion që të të vazhdoj ma tutje apo nuk të vazhdoj ma tutje. Unë prapë se prapë të vazhdoj në skenë të hip-hopit, si do që të është ose me realizime ose me përsjeve të muzikës. Planet janë me vazhdu edhe diçka, me vazhdu edhe me kongë tjera, po jo në atë masën që mi përgushtu vetëm hip-hopit edhe mu të rejkë pej pjesëve tjera punës tjetër të përdishme ose punës familjare. Danny Boy është edhe autor e moderator i një emisioni në radio, dhe si pas ti kjo pun ta merë pjesën më të madhe të kohës. Unë gjithmonë jam këtu në ngjarjet e hip-hopit, për shkak se kam edhe një emision, jam i autori i emisionit për hip-hop në Radio Kosovë, të cilin e kam që 17 vite dhe jam ngjarje me muzikë. Më tutja i tregon që nuk bën pjesë në asnjë label dhe bashkëpunimi me Blackfish ishte i rastësishëm. Oferta s'kom pas në plan me bo muzikë, është që vetëm 3 ditë ka që ka dalë kanga. Si unë konë Blackfish, t'i është ka që një bashkëpunim, që ka matutje do të vazhdojmë kontratë më ka me Blackfish, në t'i është një bashkëpunim një shëshnore, që ka matutje do të qyru në qyshesin sanet. E du rapin zdo aspekt foli direkt, me flowin të bita t'i shkeli si insect, man, jo nuk jem perfect, bo nuk korrekt, orgam me fact. Skinny flow, skinny rima, skinny azo, skinny azemre, vesh pe bëni me bohemër. Skinny flow, skinny rima, skinny azo. Artisti i ri, Lorik Selmani, për nëzëm ka zbuluar pjanet e ti për vitin 2018. Si shdiet, kjo artisti i ri në skenë ka debutuar me kovera të këngëve të ndryshme. Syt, nuk ti kam parë që disa ditë, e mu duket si një vit, si një vit. Këngëtari i ri Lorik Selmani, që li ka realizuar shumë kovira të disa këngëve mjaftë një ura, është duke hyrë fuqishëm në skenën tonë. Ai në një intervistë për emisionin Zom ka folur për projektet e tij dhe mënyrën se si e ka nisur karrierën e tij muzikore. Muzikën fillu të aman që 4 vjetë, kështu këm kënu u prej që jëmë po një vogël, po marë prej një familje që janë këtë muzikantë, dhe me thonë babin e këmë pasë folklorist, dhe hecë Bajram Curit, në atë kohë. Po ta shumë e këmë dru pak, këmë fillu me ma balada me djetra qytetare, kështut. Ta një si pas kërkesës fillova dhe me dasma, kështut ka dalë. A i ka të reguar edhe për suksese që ka arritur të ketë gjatë vitit 2017. Po une në fillim këmë fillu me kovera, të marë dhe që da kam pasë shumë sukses. Mas ne, tu vazhdu që ashtu t'ja nisa me neja, ja nisa me dasma dhe ato më kanë shtypër para.
këngëtari i ri në mosh, i cili me hapa të suksesshëm po arrin të bëj karrierë muzikore, flet për coverin që mendon se i ka sjellur më së shumti fan. Para disa muajve kam punuar një cover profesionale kombo, un Hong Kong Genda Smolit, po e kam bërë si remake, kam bota më për veti, dhe diçka jo ka pas sukses të mirë, mirë u pritë edhe pe publikut, kështu që çaja. Lëriku më tutje ka shpalosur edhe detaje se për çka është duke punuar kove të fundit dhe se çka mund të presim nga i gjatë vitit 2018. 2018 tashëm të e bu një album me balada, me djetra qytetare, me Kong Dasmav, në më thonë një përzimi e kam, edhe mas ne ku me bu edhe një Kong dash një projekt jëm të e bu për 2018, një balada të mirë, besoj që ka me pone mirë. Pak diçka jam të prume me djallin e Ilir Shaqirit, Korabin. Lëriku për fund ka uruar të gjithë adhuruesit e muzikës së tij për vitin që po vjen. Ju uroj një vit të mbar, me shumë suksese. Edhe ne Lërikut i urojmë që të kesh shumë projekte e suksese gjatë vitit 2018. Nëse zvjen tani harroje që më ke njoft, se i ke atë na. Aktori dhe këngëtari i njohur Fatos Kryeziu përballet pyetjeve të Zoomit të nxehta, se si u përgjigj ai e kuptoni vetëm pas pak. Më mirë kafeneja jon apo Samir? Kafeneja jon. A ke filtruar me ndonjë fytyrë publike? Po. A paguash më shumë se 1000 euro në muaj? Po. E ke trajtuar bashkëshortën ndonjëherë? Jo. A të ka dhën fam kafeneja jon? Po. Do e lësh aktrimin për këndim? Pjo. A je gjelos? Po. Ishte kjo tëra që kishim pregaditur për sonte. Shpresoj që një ndarë të kënaqur dhe të mirë informuar me ne. Me ne mund të takoni për sëri javën që vjen me terminin e njëjtë dhe me personin e njëjtë. Me fillim nga ora 19 në portalin arbresh.info dhe në ora 20 atje në Ziko TV. Faleminderit për zemërsisht bashkëpunëtorëve tanë që janë përkujdesur për këtë studio dhe për sonte për mua. Natën e mirë dhe shihemi javën që vjen.